dhe pasullim për shkak të apo. Presidente, ne nuk kemi nevojë ta bindim fare sepse është ndër personalitetet e Republikës Kosovës të cilët kanë kontribuar jashtëzakonisht shumë që ne të arrijmë sot deri në këtë pikë. Pra si në fazën e parë, si në fazën e dytë, si në fazën e tretë, ne gjithmonë kemi mundur të mbështetemi në presidentin e Republikës Kosovës. Dhe presidentja nuk është e thënë, unë edhe me kryeministrin bashkëpunoj ngushtë, edhe me presidentin bashkëpunoj ngushtë, mirë, por kjo nuk do të thotë që ne duhet në 100% të rasteve të jemi të njëjtit mendim. A keni arrit me Saru presidentin? Ani, po të fillojën edhe marrëdhëniet e mia me presidentin të diskutoj në studio, atë diçka nuk shkon në këtë mes. Jo, se si po flasim për dy shosje, po flasim për presidentin e Ranit edhe ministrin e punëve të jashtme. Dhe shumë domethënse në studio pikërisht opinioni mi ditë raportin e presidentes me ministren. Unë çka mund të them lidhur me këtë pyetje, mund të shkoj deri aty sa të them të gjithë ata që janë gëzuar shumë që më në fund ka një përçarje mes institucioneve më të larta të Republikës Kosovës, më vjen keq se duhet t'i ngushëlloj përsëri që ajo përçarje nuk ekziston. Prandaj ne vazhdojmë punën tonë, pavarësisht se si komentohen, pavarësisht se si interpretohen, pavarësisht nga teoritë e ndryshme të konspiracionit që ekzistojnë, edhe unë mund të them me shumë siguri që asnjëherë institucionet e Kosovës në të gjithë historinë politike të Kosovës nga pavarësia e këtij nuk kanë qenë më unike në formulimin dhe ndjekjen e synimeve të përbashkëta. Dhe kjo është ajo çka ka rëndësi. Po shkojnë pyetjen zyrtare. Cilat janë raportet e ministrës së punëve të jashtme me presidentin sot? Janë të tilla si që duhet jenë mes ministrës punëve të jashtme dhe presidentes së vendit. A ke ndonjë dyshim që është kështu? S'di unë, jam që 15 vjet pjesë politikës e medjave, pres, s'kam politikë, kështu që më ke ngushtuar donik, nuk ujë me thonë as po as jo. Nuk e di të ke pjesë. Të gjitha ata që besojnë në këtë institucione, i siguroj që ne asnjëherë nuk kemi harruar për çka jemi votuar. Asnjëherë. Edhe asnjëherë nuk kemi harruar që ne jemi votuar të gjithë bashkë në emër të një ideje të madhe për të ndryshuar fundamentalisht rrugën që shkonte në drejtimin e gabuar të këtij vendi. Dhe prandaj në asnjë moment nuk ka nevojë askush të shqetësohet për shkak të interpretimeve të ndryshme, sepse bazat, themelet e bashkëpunimit ton janë të shëndosha dhe në shërbim të vendit. A, po këtë...